Ne do të vazhdojmë insistimin dhe të mundohemi dhe shpresojmë se dhe të realizojmë në paketën për ndryshimet kushtetuese të jetë e parapatë edhe tërheqja e numrit. Mendojmë se nuk ka kushtetu tjetër në botë ku ekziston gjuha e etnisë e cilë është 54% apo gjuha e etnisë e cilë është 30%, kështu që insistimi ju në do vazhdojmë deri në fundë. Besoj se do të realizohet. Unë nuk shof palë që nuk është e interesume apo nuk tregon gatishmëri që të jetë pjesë e historisë, ta tërhekim atë që është ofenduese për dikën që jeton këtu. VMR propozon gjëra që janë qesharake, realisht nuk e di pse e bën ata, e bën për vota apo nuk e kam qartë. Nuk krahasohet Maqedonia me Kroacinë. Atje kroatët janë mbi 90%, këtu Maqedonia janë 54%, shqiptarët 30%. Në që fëse krahasohemi, ashtu duhet krahasohemi me Zvicrën apo Belgjikën apo shtetet e cilat kanë konfiguracion të ngjashëm si për Maqedonia. Nuk mund të krahasohesh me një shtet që ka një farë homogeniteti, tem kështu nacional, tem shqiptarët dhe Maqedonasit nuk janë zbashku 90%, sa janë kroatët vetë në Kroaci. Kështu që mendoj se edhe ato e kam për përfitu pika politike apo për kraje prej një target grupit e njerëzve të cilat janë ultranacionalistë Maqedonasit.